Do diskutojmë tani për këto dy zhvillime të rëndësishme për Partinë Demokratike. Me mua në studio është gazetari i Politikës Ardit Hoxha. Ardit, faleminderit që jeni në studio. Ndërsa në komunikim të drejtë për drejtë kemi politologun Alban Daci. Zoti Daci, faleminderit që jeni pjesë e kësaj bisede. Mersi edhe për mua. Ardit, fillimisht për ta shpjeguar për publikun që na ndjek, çfarë vendimesh mori dje Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Pra regjistroi më vete Partinë Demokratike dhe regjistroi një koalicion pa Sali Berishën brënda vetëm me partinë e Liris, partinë e Zotit Dule dhe partinë e Zotit Ndoka? Dhe për ta seruar, fillimisht regjistrimi Partisë Demokratike ishte një vendimarrje në drejtikuet detyruar për Zotin Cilibashi pas vendimit që mori një ditë më herët kasi për të rëzuar vendimarrjen e mbarshme të Cilibashit që nuk pranonte ta regjistronte Partinë Demokratike me kryetar Enkelejt Ali Behaj. Dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në 14 maj do të jetë Partia Demokratike me kryetar Enkelejt Ali Behajin që do të jetë në fletën e votimit emri i tij krahas emrit Partia Demokratike e Shqipërisë. Ndërsa çështja tjetër, regjistrimi i koalicionit Bashk Fitojmë ku në dokumentat e dorëzuara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve figuronin katër subjekte politike: Partia e Liris, Partia Demokratike, Partia Demokristiane dhe Partia Bashkimi për Drejtë dhe Njeriut. Njëra nga këto subjekte është përjashtuar si pjesë e këtij koalicioni për shkak se vetë përfaqësuesi ligjor i subjektit që quhet Partia Demokratike dhe që gjykata e njeh si Partia Demokratike deklaroi që Partia Demokratike nuk ka bërë asnjë koalicion me këto tre parti dhe do të garoje vetëm në zgjedhjet e 14 majit. Pra koalicioni Bashk Fitojmë është vetëm me këto tre parti dhe zyrtarisht pa Partinë Demokratike, por e dim marrëveshjen politike që është bërë mes Zotit Meta dhe Zotit Berisha që me anë të këtij koalicioni do të garojnë kandidatët e dalë nga primaret dhe do të ketë përfaqësues ose demokrat mbështetës të Zotit Berisha që do të përfshihen në listat që do dorëzohen për këtë koalicion, në listat për kandidatët e anëtarëve këshillave bashkiake. Zoti Daci, si e keni parë këtë zhvillim ju? Kandidatët që Zoti Berisha i cilëson si kandidatët e Partisë Demokratike të dalë nga primaret e Partisë Demokratike nuk do të kandidojnë në logon e Partisë Demokratike, por në logon e një koalicioni me tre parti të tjera që nuk janë Partia Demokratike. Si mendoni që do të ndikoj kjo tek votuesit për të votuar kandidatët e Zotit Berisha pa parë logon e Partisë Demokratike atje? Së pari jam të vetmi që kisha analizuar edhe në aspektin juridik që regjistrimi i Partisë Demokratike në KQZ ishte një regjistrim i cili do të kryhej, ndërsa pengesat e saj ishin pengesa absurde që nuk kishin baza ligjore, por mund të themi dhe diku, si që kanë thënë edhe vetë protagonistët, ishte një perceptim politik. Së dyti, të gjithë ne së bashku kemi një pakt të një detyrim institucional dhe juridik kur flasim për Partinë Demokratike, kemi parasysh që Partia Demokratike sot aktualisht zyrtarisht është vetëm një dhe s'ka asnjë tjetër parti demokratike dhe normalisht edhe institucionet e medias duhet të bëjnë kujdes në përdorimin e titujve të pamërituar politik juridik të fraksioneve që nuk i përkasin në këtij subjekti politik, përfshirë dhe logën e saj. Së treti, kjo gjë që ka ndodhur është krejt normale, do të ishte kundër dhe absurde sikur të ndodhte që do kishim një parti demokratike të cilë dhe një ligji dhe një pseudo parti demokratike ligjërisht e se gjithmonë e cila do bëj pjesë një koalicioni tjetër. Ndërsa situata e re në koalicionin e ri kemi të bëjmë juridikisht dhe politikisht vetëm me një subjekt politik dhe pjesa tjetër mund të konsiderohet një fraksion politik, një grupim politik që dikur i quhej rithemelimin, ndërsa sot nuk e di se si do të quhet, dhe zyrtarisht të gjithë kandidatët e këtij koalicioni praktikisht janë kandidatë që do të shërbejnë forcës politike Partisë së Lirisë, e cila ka fatin më të mirë për të forcuar politikisht duke marrë një pjesë të konsiderueshme të Partisë Demokratike nëse do ja dalë dot. E them këtë pasi demokratët e vërtet ose ato që quhen militantët e Partisë Demokratike kanë një lidhje shpirtërore me logën e Partisë Demokratike dhe sado që janë përpjekur për të devijuar. Por siç e kanë lidhjen shpirtërore me logon e kanë lidhjen shpirtërore edhe me Zotin Berisha. Të ndjes që ndërpres Zoti Daci, po Partia Demokratike nuk është logoja. Partia Demokratike janë demokratët.
Partia Demokratike është vetëm një pjesë, siç është Selia, siç është, siç janë gjithë personazhet që kanë kontribuar në 32 vite të këtij të kësaj force politike. Po të themi që logoja është Partia Demokratike është pak abuzive, mendoj unë. Nuk më dëgjo, më dëgjo me vëmendje. Ekskluzivisht në Shqipëri vlerë kanë vetëm logot. Ekskluzivisht. Jo, jeni gabim. 6 mars 2022 këtë ju rrëzon plotësisht. Logoja mori vetëm 7% të votave dhe Zoti Berisha mori 35% të votave. Do ta bëj me analizën e 6 marsit, sa bëj tani unë, pamëra. Në Shqipëri ekskluzivisht është vetëm logoja. Në Shqipëri është ndërtuar në mënyrë të tillë kodi zgjedhor që favorizon ekskluzivisht vetëm logën. Në Shqipëri është ndërtuar në mënyrë të tillë psikoza e shqiptarëve që ka fatkeqësisht, e them, rëndësi vetëm logja. Ndërsa për sa i përket 6 marsit që një pjesë gazetarësh e kanë shumë marak edhe e thon vazhdimisht, 6 marsi ka shumë dallime me 6 marsin e këtij viti dhe me 14 marsin e këtij viti. Vetëm se nuk është më Lulzim Basha, po është Engeli Dalibeaj. Jo. Ka dallime shumë të rëndësishme. Me 6 mars rithemelimi ishte shumë i fuqishëm dhe ishte një bindje sigurt që do ta merr. Një sekond, po prita kam ta marrë për analizën. E bëj vetë pyetjes, ka nevojë pa bësh ti për ta shpjeguar. Pra, në 6 mars rithemelimi ishte shumë i fuqishëm dhe ishte bindje sigurt të drejtuesve të rithemelimit dhe perceptimi i disa të tjerëve që do ta merrnin Partinë Demokratike me çdo kusht. Dhe shpresa që ato do kishin Partinë Demokratike i bati gjallë akoma militantët dhe njerëzit rreth saj për të vazhduar revolucionin e tetorit të bolshevik rus, i cili u fik rastësisht. Dërsa sot situata ka ndryshuar. Sot rithemelimi nuk është më asnjë lloj forme subjekti politik ligjor dhe rrezikon mbetet përgjithmonë jashtë sistemit politik si subjekt politik nëse do të vazhdojë këtë rrugë. Nuk e di nëse do të krijojnë ndonjë parti tjetër ose do të bëhen partner të partia e Liris, por sot ata nuk janë asnjë lloj forme institucionale politike, përveç se është një grupim vullnetarësh i parregulluar me statut dhe që s'ka asnjë njohje ligjore. Pra, sot qytetarët shqiptarë, nëse e provun me 6 mars, ishte një provë fillestare që mund fitonin, edhe me 6 mars e pa që demokratët nuk fitojnë dot, pra një arsye tjetër, fituan një shkodrën. Ne që kemi qenë marrë dhe me fushatë elektorale, ne kemi një shprehje. Në disa qytetet veriut, ka qenë shprehje, veshë gomarin me flamurin e PD-s edhe është sigur fitoria. Pra, të bastionet të djatha dhe shkodra për pjesë në ato të bastionet që edhe sigur mos ekzistoj fare së kërë praktizuar. Po të ishte vërtet kjo, do të kishte fituar Xhemal Bushatin 6 mars. Si do të kishte fituar Xhemal Bushatin? Atë shprehjen që ju tha që mendoj është pak ofenduse, për qytetet e veriut, por jo, nuk është ofenduse, është shprehje që është përdorur në të gjitha fushatat, ti po të shkosh në veri. Po dakord, po nëse ajo shprehje do të ishte e vërtetë. Sepse nuk fitoi zoti Bushati që kandidoi me logon e Partisë Demokratike. Nëse ky gomari që vendosi me flamurin e Partisë Demokratike, atëherë duhet fitonte Xhemal Bushati, nuk duhet fitonte Bartës Pajia, sepse Bartës Pajia nuk kishte flamurin e Partisë Demokratike në 6 mars. Po, pra po, Xhemal Bushati nuk fitoi sepse Partia Demokratike zyrtare, e cila ka 2 vjet që është në një situatë jo normale, për shkak të sulmeve brenda llojit, por edhe për shkak të situatës përgjithshme, Partia Demokratike ka një problem serioz që duhet ta themi dhe duhet ta rrefikësojmë. Partia Demokratike ka 2 vjet, e cila ka një shkëputje pothuajse themelore me antarësinë. Ka 2 vjet që ata që cilët janë dalë deputet me votën e Partisë Demokratike, në papërgjithshmëri me mandatin që kanë, nuk kanë më kontakte me bazën, nuk kanë më marrëdhënie të drejtë për drejta. Dhe Partia Demokratike në këtë situata nuk kishte si do ta fitonte shkodrën. Nuk kishte si do fitonte ditën. Nga 6 marsi i vitit kaluar, zoti Daci, deri tani janë lidhur me bazën deputetët e Partisë Demokratike. Çfarë ka ndryshuar në bazën e Partisë Demokratike që ju mendoni se do të kemi një rezultat tjetër nga ai 6 marsi i vitit kaluar? Po pra, ja për të thënë, ta tash dhaj parë dhe nuk e kuptua. Pra, së pari... Jo, në marrëdhënien me bazën, në marrëdhënien që kanë deputetët me bazën, po pra, po baza nuk është vetëm baza, janë faktorë të djashëm që e fuqizojnë ose dobësojnë bazën. Pra, nëse e keni ndjekur në media, nëse e keni ndjekur që tani, për shembull, në Tiranë ka një përplasje mes këlliqit dhe kandidatëve për antar këshillit të Partisë së Lirisë. Pra, çdo të thotë,
Nëse dhe tani kishte shpreshje Partia Demokratike, ishte forcë politike, ose rikthëmbëlimi të forcë politike që do të diktonte numrat dhe rregullat tek Partia e Lirisë, sot rikthëmbëlimi tek Partia e Lirisë është një organizim politik halli i cili është i gatshëm të nështrohet sepse nuk ka formë tjetër si do të marrë zgjedhje. Kjo do thotë që ky koalicion nuk do ketë më jetgjatësi dhe do të jetë rasti fundi që do ketë një marrëdhënie, një aleancë politike me rikthëmbëlimin dhe Partisë së Lirisë. Dhe këtë në rrethare, në situatën e re të një vendimi pothuajse përfundimtar që sipas me dhe them edhe sot dhe kam thënë edhe atje, do jetë i padryshueshëm, pra Partia Demokratike do mbetet kjo që është, a do të jetë një alternativë qeverisje, kjo është një çështje tjetër politike, por nuk do ketë asnjë lloj risie në aspektin juridik. Të mbajeni, shënojeni, edhe keni për të mbytur edhe pas 10 vitesh nëse do keni mundësi që të flasim. Kjo do të bëj, edhe ka për të bërë, sigur që një pjesë e shumicë e kandidatëve të primarëve, të cilët janë politikan profesionistë, të cilët janë politikan që kanë jetuar përmes politikës, janë njerëz që kanë interesa nga politika, do t'i adresohen logos Partisë Demokratike për të kandiduar, sepse ato e shohin se si vetë një mundësi që të kemë mundësi të fitojnë. Plus pasaj që të keni ekuilibër më të fortë, sepse tani ka dalur një teori që kryetari i bashkisë është i rëndësishëm, antarët e këshillit nuk janë të rëndësishëm. Po vendimet e më të rëndësishme të një bashkie merr të gjithë këshilli bashkiak, sikur partia, zoti Daci, partia është një grupim vullnetar njerëzish që ndajnë interesat përbashkëta, idealet përbashkëta, bindjet përbashkëta dhe grupohen së bashku me vullnetin e tyre të lirë për të çuar përpara idetë e tyre dhe për të propozuar alternativat e tyre. Për sa kohë partia janë njerëzit, janë antarët që grupohen vullnetarisht në struktura, pse mendoni që zyrtarët e lartë, asaj që ju e quani rikthëmbëlimi, do t'i bashkangjiten Partisë Demokratike Zyrtare që ka logon dhe nuk do të krijojë një forcë të vetëm politike? Për sa kohë ata pretendojnë që kanë shumicën, kanë njerëzit, kanë mbështetjen e qytetarëve? Ne po flasim për këto, në këtë rast për këto zgjedhje, dhe qëllimi i rikthëmbëlimit nuk ka qenë krijimi një force tre politike. Qëllimi i rikthëmbëlimit ka qenë marrja me çdo kusht edhe e dhunshme e Partisë Demokratike, e cila ju duhet për të qëndruar në pushtet, për të pasur privilegje nga pushteti dhe për të pasur imunitet nga pushteti. Kjo është qëllimi vetëm. Nëse dhe bëmë një analizë, ti, ju si gazetarë... Ku e merë një indicia një zotit Daci? Ndjesë që ndërpres, se ju e bëni fakt, ju e bëni fakt me një opinionin tuaj. Ju si gazetarë, më të alvizi kokën si duash, por nëse shko të rikthëmbëlimi, ke moshën mesatare 70 vjeç dhe ke të njëjtat persona që janë nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. 92-shi që nuk kanë bërë asnjë profesioni tjetër përveç së politikës. Nuk është e vërtet. Kanë mandat nga ministër, kanë një. Nuk është e vërtet. Po si shikon e vërtet? Kush është? A mund të më dëgjosh dhe të ta provoj pse nuk është e vërtet? Kush janë drejtuesit kryesor të rikthëmbëlimit? Atëherë, do më dëgjosh të ta kthej unë përgjigjen. Ta kthej unë përgjigjen. Po vetëm dëgjoj, vetëm të flasim me radhë, të dëgjojmë edhe njëri tjetrin. Më the kush janë drejtuesit kryesor të lëvizjes së zotit Berisha? Belind Kolliçi, Oert Bylykbashi, Luciano Boçi. Më thuaj pak pozicionet që këta tre politikanë, që janë tre politikanët më të rëndësishëm pas zotit Berisha te grupimi i tij. Cilat janë pozicionet politike që këta kanë konsumuar në... Jo, mi thuaj. Po ti ke rikthimin e Zofira Topallit, më tregon mu këto tre persona. Atëherë, më the kush janë më të rëndësishmi të unë të thash. Belind Kolliçi, Luciano Boçi, Oert Bylykbashi. Ke Arsheun, ke Arben Imamin, ke Zofira Topallin. Zoti Daci, po mirë, Zoti Daci, më bët një pyetje dhe u përgjigja, mund të më jep një kundra argumentin tuaj. Për këta tre figura që janë tre figurat më të rëndësishme sot, dhe këtë mund të konfirmoj unë. Janë tre figurat më të rëndësishme në Partinë Demokratike dhe drejtuar nga Berisha. Më thua objeksionet që ju keni ndaj këtyre tre figurave. Objeksionet e mia? Po. Kanë qenë pushtet, kanë qenë ministra, kanë abuzu me pushteti, ke akuza në një nga këta tre persona? Tani nuk është se duhet merë me shërsje personat. Po jo, flasim konkretisht, se tani, do më thënë, mund të themi në ajer, mund të shëmë shumë akuza, do më thënë, mund të bëjmë qëfar të duhet, po konkretisht. Ta lëmë zotin Daci, po zotin Daci, që të dëgjojmë me njëri tjetëri. Me individ, të dhash personat dhe po të them e jo që është kërësoria, edhe kjo që ka ndodhur me rikthëmbëlimin edhe gazetarët kur duhet të flasin duke qenë sinqerë. Ajo që ka ndodhur me rikthëmbëlimin kanë qenë dy lloj faktorësh të rëndësishëm që çua në themelimin e rikthëmbëlimit, si kështu i bie. Sepse rikthëmbëlim nuk ka, sepse vetë si term, si dialektik politik ishte thjesht i gabuar,
Nga që rritha me lim do të thotë të rritha me lor diçka që nuk ekzistonte, ku në fakt Partia Demokratike ekzistonte me gjitha format e saj. Dhe u bë rritha me limi për vendimin ku do një personit vetëm, e cila në fakt nuk duhet të ishte kundër të gjithë strukturave Partia Demokratike dhe duhet të bëhej sipas statutit Partia Demokratike dhe brenda forumeve Partia Demokratike. Pra ajo që ndodhi tek rritha me limi ishte dy faktor. Të pari ishte ky grupimi që themun që e shikonin veten jashtë projektimit të Partisë Demokratike dhe dy timë përmendën ca emra tri, se këto emra tri dhe këto shiheshin jashtë projektimit që kishte menduar për të ardhmen e politikës së Partisë Demokratike zoti Luzim Bashë. Në këtë rrethana, duke shfrytzuar tani vërtetë ti s'po ta thuash, ti mund ta pranosh pasi mund të kundërshtosh. Po kanë qenë zoti Kolliçi, ka qenë antar i kryesisë, ka qenë deputet, ka qenë sekretar. Ka pasur tre poste në kohën kur zoti Basha drejton të Partinë Demokratike. A ka mundësi ta mbaroj sepse unë ju i di më mirë se sa ju se do ju dëgjoj edhe në fund dhe pastaj do them mendimin tim ja. Kat thuash se vërtet është e vërtet. Ti ke drejt dëgjosh opinionin tim, nëse ke mundësi dhe dëshirë mund ta kundërshtosh ose mund ta lësh ashtu siç është, nuk është problem kjo gjë. Ti ke dëshirë dhe ke të drejtë të më dëgjosh nëse ke durim. Tani zoti Kolliçi ka qenë gjithmonë një figurë e afërt e Sali Berishës, ekskluzivisht e Sali Berishës. Është një investim ekskluziv i Sali Berishës dhe është një ndër njerëzit kryesor të Sali Berishës. Velin Kolliçi ishte personi i cili kishte mbaruar mandatin e tij në kryet të forumit trinor të Partisë Demokratike. Dhe me thirrjen që bëri Basha, i cili nuk bëri asgjë të jashtëzakonshme, ta duhet të bëjmë zgjedhje në këtë forum, ai mendoi dhe e pa vetes si jashtë projektit politik, duke parë rrethana që lidhri i saj historik ishte tashmë kundër Luzim Bashës, se po mos ishte ai kundër Luzim Bashës, asnjë do kishte guxim të ishte kundër Luzim Bashës. Kjo është e vërteta, edhe kështu ndodh aty te Partia Demokratike. Me shpresë që Berisha ishte ka shumë i fuqishëm që do mundte edhe imperializmin amerikan, atëherë u bën me Berishën për të marrë të gjitha, o gjithçka o asgjë, all in the poker. Dhe kjo është gjithë historia e Partisë Demokratike në dy vite. Njëra palë që mendonte të merrte all in dhe pala tjetër që mendonte ta mbronte në all in. Dhe përfundimi ishte all in, pra ajo që fitoi, fitoi gjithçka, ajo që humbi, humbi gjithçka. Çfarë do ndodhë në të ardhmen, këtë nuk e di. Mendoni që ka përfunduar kjo loja e pokerit, apo duhet të presim edhe zgjedhjet për ta parë se kush fitoi gjithçka dhe kush humbi gjithçka? Se gjithçka për një parti politike është mbështetja, janë qytetarët. Pa qytetarët, pa mbështetësit e vet, partia politike nuk është më gjithçka. Po që unë ju thash, shënoja në aty dhe më merë një intervjisë në të kemi mundësine se do të ekzistoj Euronews edhe pas gjithë viteve, edhe unë e them dhe sot, është shështje e mbyllë një herë për gjithmonë shështje ligjore e partikulatike. Nuk ka asë lloj mundësie tjetër për. Sa do ketë mundësi, kjo ne që njohem zyrtarisht partia demokratike, të kthehet në alternativë qeverisje, kjo është një shështje tjetër, hajde ta diskutojmë, u kam kritikat e mia, kam visionet e mia, dhe ajo që mund dallon me shumë të tjerë aty është fakti që unë nuk është se jam një njeri që inspiron lideri apo më jep leksione lideri si do të jetë. Për kundrazi, shumë herë ndoshta mund të jem para dhe atyre që pretendojnë që janë lider të Partisë Demokratike. Pra, sot Partia Demokratike ajo është dhe ajo do betet përgjithmonë për sa kohë do ketë formën juridike. A do jetë alternativë qeverisë? Hajde ta shikojmë pasaj, edhe ka shumë problematika që mund krijen edhe mund diskutojmë. Po, Ardit. Për ta nisur tek përshkrimi që zoti Daci bëri zotit Kolliçi. Është pa vërtet ajo që ju thoni që zoti Kolliçi ishte një figurë në perëndim që nuk do të kishte shkëlqim nëse Partia Demokratike do të vijonte drejtohej nga a mundem doli në perëndim në momentin që i tha do të bësh zgjedhje. A mundem të lutem? Ju dëgjova me shumë durim dhe me shumë vëmendje deri në fund. Është pa vërtet për shkak për disa fakte. Belind Kolliçi është deputeti më i votuar në qarkun e Tiranës në zgjedhjet e 25 prillit, antar kryesie dhe figurë spikatur, po e marrim që nga 2015 deri më sot. Arsye tjetër, pse Belind Kolliçi nuk është një prodhim ekskluziv i Sali Berishës. Belind Kolliçi është zgjedhur kryetari i Forumit Trinor të Partisë Demokratike në të vetmen proces zgjedhor të ndershëm dhe gar të hapur që Partia Demokratike ka zhvilluar të paktën në 15 vitet e fundit në zgjedhjet e Forumit Trinor 2015, ku përballë kishte Ervin Saljanin, Oriela Nebien edhe shumë figura të tjera, arriti të fitonte me Lulzim Bashën kryetar. Belind Kolliçi që ndroi Lulzim Bashës edhe pse në statutin e Partisë Demokratike ishte që kryetari i forumit duhet të kandidojë për deputet, nuk u kandidua në 2017, që ndroi
kandidoi në 2021-in dhe arritë të fitonte, mori më tepër vota si, se Pragu. Pra, fati politike i Belind Këlliçit në opinionin tim, dhe kjo është opinion, të parat ishin fakte, nuk është se do varej shumë edhe nëse do qëndronte në kraun e Zotit Basha, prap do ishte ndër figurat kryesore. Të njëjtën gjë mund ta them edhe për Zotin Luciano Boçi, që ishte i shtati dhe theu Pragu dhe mori mandatin e deputetit. Po ashtu dhe Oert Bylykbashi, në kohën kur Lulzim Basha drejtonte partinë, Oert Bylykbashi ishte figura interlokutori që lidhte Partitë Demokratike me ambasadorët. Pra, janë figura të rëndësishme që qëndronte Basha, ikte Basha, ata aty kanë qenë njerëz të rëndësishëm për Partinë Demokratike. Pra, nuk është se po të vijonte Lulzim Basha, drejtonte Partinë Demokratike, ata do e përfundonin karrierën e tyre politike dhe pan kalimin me Berishën si varkën e shpëtimit për të shpëtuar karrierën e tyre politike. Po cila është arsyeja, sipas teje, që këto figura kaq të rëndësishme, që sipas teje prap nuk ishin në perëndim të karrierës së tyre politike, kaluan me Zotin Berisha? Për shembull, Zoti Bylykbashi, që ju e përmendët, ishte njeriu që takohej më së shumti me të dërguarit të ambasadës amerikane, me ambasadën amerikane, ishte njeriu që negocionte në emër të Partisë Demokratike për çështjet e zgjedhjeve, ishte njeriu që përfaqësonte Partinë Demokratike në Këshillin Politik, kur Partia Demokratike nuk kishte mandatin në parlament. Pse një figurë e tillë që kishte kaq pushtet në kohën kur Partia Demokratike e drejtonte Zoti Basha, kaloi me Zotin Berisha? Cilat janë arsyet? Arsyet për gjithë secilin nga këta figura, por edhe deputetët e tjerë të Partisë Demokratike që janë në kraun e Zotit Berisha, mund të jenë dhe personale dhe individuale të tyre, por në aspektin politik, të paktën atë se çfarë kanë artikuluar gjatë tyre dy viteve, është një humbje totale e besimit të këtyre figurave politike tek Lulzim Basha dhe tek leadershipi i tij, se mund ta sillte një ditë në pushtet Partinë Demokratike. Dhe rikthimin e Zotit Berisha, tek rikthimi i Zotit Berisha, ata e shohin këtë mundësi, pra e shohin një mundësi më të madhe që Partia Demokratike mund të vijë në pushtet dhe mund të ketë më shumë gjasa për të fituar. Pastaj se sa mund të jetë kjo, mund të diskutojmë me orë të tëra, por qasja politike dhe ajo se çfarë ata kanë lënë të nënkuptuar gjatë tyre dy viteve për këtë kalim, është kjo arsye. Pra, humbja e besimit tek leadershipi i Bashës dhe një, le të themi, rreze shpresë tek Berisha se mund ta rikthej Partinë Demokratike në pushtet. Zoti Daci, ndalemi pak te zgjedhjet e 14 majit. Në kushtet kur Zoti Berisha e ka nisur shumë herët fushatën elektorale për këtë zgjedhje, ka zhvilluar procesin e primareve, i kanë nxjerr kandidatët më herët, ata kanë muaj që po punojnë në terren. Zoti Këlliçi, Zoti Boçi, Zoti Cara, që janë në tre qytetet më të rëndësishme, e kanë nisur prej kohësh fushatën e tyre, janë duke zhvilluar takime. Sa do ta, po themi, sa do ta penalizoj kjo, sa do t'i penalizoj kjo kandidatët e Partisë Demokratike zyrtare në këto qytete të rëndësishme, që ende nuk janë bërë publik se cilët do t'jenë dhe nuk e kanë nisur ende fushatën për zgjedhjet e 14 majit, kur mbetet vetëm shumë pak kohë deri në zgjedhjet e 14 majit? Partia Demokratike dhe tipu me qëllim në rrethana të tjera në mos besim të këtë vetja ka bërë atë që nuk du të kështë e bërë praktikisht në 32 vite transicion. Pra të thotë, Partia Demokratike asnjëherë nuk është investuar për të qenë një subjekt i vetëm, alternativ e vetëm e qeverise, cilën një të njëtë në fakt e bëri ndryshe Zoti Edi Rama, e bëri që Partia Socialiste të ishte partia e vetme që fiton zgjedhjet dhe të ketë të gjithë pushtetin dhe ndoshta të gjitha përgjegjësitë. Pra problemi i Partisë Demokratike është që të në gjitha rrethana, të gjitha situatat, në aleanca që ka bërë, është menduar që ka marrë pushteti, për fatësisht ka favorizuar gjithmonë aleancat e saj, duke i shpëtuar nga mos ekzistenca, dhe ky koalicion i kësaj radhe është vetëmsi e kësaj sjellje absurde, të paktën nga një pjesë e rithemelimi, se ndërsa Partia Demokratike zyrtare të radhë nuk e zgjedh. Pra, ajo që dua të them është fakti që Partia Demokratike të radhë ka një gjë të mirë, por jo decisive. Nëse një pjesë e mirë e qytetarëve ose demokratë ose elektorat i gri kanë kërkuar e diku rotacionin ose një reformim të thellë Partisë Demokratike, kjo ndarje e dëshirueshme, e dëshirueshme, e vështira, po e lehtë, i jap mundësinë që Partia Demokratike të identifikohet me vetveten dhe
gjë e parë që duhet bëj, edhe pse koha është e pamjaftueshme, të bëj një reformim thellë, një hapje, por jo rifemelim. Një hapje kundrejt elementëve të ri profesional me impakt të madh publik. Tu e kam fjalën edhe për kandidatuar, sidomos për Tiranë. Pra, po mendoni që është, po themi, nuk dua ta cilësoj gabim, po në opinionin tuaj si gjykoni këtë vonesë në nxjerrjen e kandidatëve për qytetet kryesore të Partisë Demokratike për Tiranë, Durrës dhe Elbasan? Sa do t'i penalizoj kandidatët e Partisë Demokratike kjo vonesë në publikimin e emrave, ndërkohë që kandidatët e zotit Berisha prej muaj shtashmë kanë nisur takimet, kanë nisur fushatën, po takojnë qytetarët dhe po i takojnë emër të Partisë Demokratike qytetarët. Ndërsa nga pala tjetër, nga Partia Demokratike Zyrtare, nuk ka shkuar në një kandidat konkret që t'i takoj dhe t'ju kërkoj votën. Mendoni që do t'i penalizoj kandidatët e Partisë Demokratike kjo gjë? Po, unë kam bërë dhe kritika, dhe bërë dhe kritika, e vetëm kundrejt Partisë Demokratike, po kundrejt lloj zhvillimi subjekti politik, nëse mendoj që kanë në vend për kritika. Dyja linjat, principet kryesore të atë që quhet leadership. Më thënë, soft power, hard power, pa të bërsh leadership fort, bërsh leadership dobër. Leadership i fort ka një mje një karakteristika që ka të bërë që ka të karizma personale e lidrit dhe të objektive dhe qëllime që ka. Fatkesisht edhe që unë e kam kritikuar, që nga momenti që hyri në një krizë sel Partia Demokratike, drejtuesit e saj kryesor në zonën një metodik, më themi, të soft power, pra të asaj të tërheqjes, dhe diku, ma të dhiju vetë gazetarët e keni pas problem, zhduken nga studiot televizive, mos mungesën e logarithënë dhe transparentës në mediat, zhduken nga teritori, pra kjo është një linjë që ato kanë zgjedhur, ndoshta ka të bëjë me karakteristikën dhe me kaluar e tyre politike, por sigurisht nëse do të kisha qenë unë lider i partisë politike dhe nëse do kisha pasur fusi, unë do të kisha zgjedhur hard power, pra liderin e fortë dhe do të isha përballur jo vetëm me rithemelimin, por me çdo lloj opsioni politik i cili do të cënonte dhe do të tëmtonte politikën dhe interesat e Partisë Demokratike. Në këtë drejtim unë mendoj që ka qenë një strategji e gabuar ose ndoshta të detyruar në rrethana të gabuara. Dhe kjo bën që sot Partia Demokratike në thojza të hyjë dhe diku të thuash e paragjykuar dhe friksuar në fushatë elektorale. Dhe kjo është shumë e dëmshme kundrejt demokratëve. Madje demokratët me të drejtë në dy vite shumë demokrat kanë pyetur se ku është Partia Demokratike dhe ku janë drejtuesit e Partisë Demokratike dhe ata nuk kanë bërë minimumin që duhet bënin, pra detyrimit politik për të shkuar, për t'i takuar, qoftë edhe për t'i shpjeguar, sepse Partia Demokratike ka kaluar këtë lloj krize dhe po kalon këtë lloj krize politike. Normalisht pa që do ketë. Për këtë arsye që ju thoni, mendoni që ka humbur mbështetje Partia Demokratike duke qenë se mbështetësit e zotit Berisha kanë qenë aktiv, edhe vetë zoti Berisha ka shkuar disa herë nëpër qytetet kryesore të Shqipërisë duke zhvilluar takime dhe u ka shpjeguar, i ka takuar edhe mediatikisht, edhe jashtë kamerave ka takuar personalitetet rëndësishme të Partisë Demokratike në pothuajse të gjitha qytetet e Shqipërisë. Ndërsa nga pala tjetër, ju e pranoni që nuk ka shkuar njeri që t'i takoj në pjesën më të madhe, se ka patur edhe takime të zotit Alibejaj me kryetar të degve apo me strukturat e Partisë Demokratike. Mendoni që Partia Demokratike në këto dy vite që leadershipi i saj nuk ka lëvizur nga selia, aq sa duhet, ka humbur mbështetës në terenë? Kjo është një fikë me ditë, pasi ka dhe një fenomen tjetër që si thua, shumica e qytetarëve të ndeshëm kanë dhe alergji nga aktivitetet politike dhe nga politika. Pra, nëse do të mendonim që a do ishte më mirë që një politikan shkoj 5 herë t'i gënjej me tjetër gënjeshtër qytetarët e tij, edhe më mirë një politikan tjetër që nuk shkon vetëm një herë, nuk shkon asnjëherë dhe pa në atë moment që shkon thotë vërtetën. Besoj që ka një dallim, pra çdo të thotë mund të ketë rrjedhje nga ata që konsiderohen demokratë flak, pra militantë të linjës parë, por kjo lloj empatie politike mund të ketë fitim nga qytetarët e thjeshtë, cilët kanë tashmë alergji nga aktivitetet politike dhe kanë alergji nga politika në Shqipëri. Pra është për të parë. E qartë. Ardit, ti je çdo ditë në teren, çdo ditë në takime me funksionarët Partisë Demokratike, me qytetarë, me mbështetës në selinë Partisë Demokratike.
sa mendon se du ta penalizoj Partinë Demokratike fakti që po ndodh ajo që ndodhi në përzjedhjen 25 prillit me drejtuesit e qarqeve, ku gazetarët me insistim në çdo konferencë të zotit Basha kërkonin të dinin cilët ishin drejtuesit e qarqeve dhe ato u publikuan shumë pak përpara zgjedhjeve. E njëjta gjë po ndodh me kandidatët. A kanë kohë mjaftueshme për t'u njohur, për shembull kandidati i Tiranës, duhet bëj fushat në gjithë Tiranë me 1 milion qytetarë. A bën dot fushatën ndërkohë që zoti Kılıçi ka 4-5 muaj që e ka nisur fushatën? Me batut do e nis përgjigjen. Kjo praktikë e vonimit kandidatëve dhe regjistrimit në orën në mesnatë është praktikë që zoti Basha dhe mbështetësit e tij në fakt e kanë zbatuar rregullisht gjatë 10 viteve të fundit. E kemi parë skenat ku dorëzoheshin letrat pak minuta mbasi kishte kaluar afati apo këshillit drejtuesit politik zgjidheshin vetëm 2 muaj para zgjedhjeve. Po për te batutës është keqardhje në fakt Ronaldo, se mënyra dhe se si ushtruat diskutimi këtu, ne po flasim për zgjedhjet e 14 majit dhe flasim vetëm Sali Berisha, Enkelit Alibeje, rrithe me Limi, Partia Demokratike, Vula, statusi juridik, pra gjëra që nuk kanë asnjë lloj lidhje me zgjedhjet lokale të 14 majit, pasi për zgjedhjet lokale të 14 majit ne duhet të flasim ka 4 vjet që të gjitha bashkitë drejtohen nga Partia Socialiste. Ka 4 vjet që qeverisja lokale dhe qeverisja qendrore ka qenë totalisht nën kontrollin e një subjekti politik dhe kjo opozit e përçar nuk e ka fokusin se si ta shfrytëzoj këtë avantaj, sepse normalisht në kushte normale, në një vend normal, ky do të ishte një avantaj jashtëzakonshëm për opozitën që të shkonte tek qytetarët dhe të kërkonte llogari dhe të kërkonte votën për çfarë do lloj gjëje që nuk është bër, sepse nuk ka justifikim, nuk ka justifikim për një kryetar bashkie që pse nuk e ka zbatuar një premtim të dhënë në 2019-ën, sepse i ka pasur gjitha mundësitë, ka pasur dhe suportin qeveritar, mbështetjen totale në Këshill Bashkiak, pra nuk ka pasur opozit. Por ne jemi në kushtet ku sot diskutojmë pse nuk doli një kandidat dhe pse doli një kandidat tjetër. Jemi në kushtet ku edhe ato që zoti Daci thotë që një pjesë e Partisë Demokratike është krejt morale dhe pjesa tjetër është jo amorale, nuk është e vërtetë sepse ka disa bashki për shembull, e ka konfirmuar vetë zoti Bardhi dhe zoti Alibej, ku në thonjë se është bërë pazar. Divjaka, Devolli, Belçi janë disa bashki ku nuk do të nxjerrin kandidat. Pse nuk do të nxjerrin kandidat? Pse nuk bëhet kjo për të gjitha bashkitë? Pse nuk bëhet ky kompromis i shumë i madh? Pse është bërë kompromisi për këto bashki? Atëherë në pretendimet apo në deklarimet që ka dhënë të paktën publike zoti Bardhi dhe zoti Alibej kanë deklaruar se për këto bashki ka pasur një marrëveshje në bazë që të mos nxirret kandidat tjetër, por të garohet dhe të mbështetet vetëm kandidati që ka dalë nga primaret. Dhe pyetja ime është pse nuk duhet mbështeten edhe kandidatët e tjerë? Okej, mund të ketë objeksione për disa kandidat në disa bashki ku mund të mendohet se nuk është kandidati dur, por në kushtet kur vetë zoti Alibej në fakt ka deklaruar që fjala vjen Igli Cara është kandidat shumë i mirë, po nëse nuk vjen te sigla e PD-s, ne do nxjerrim kandidat ton. Ku është sensi? Çfarë do të ndodhte dhe cila do të ishte përgjegjësia politike në këtë rast e zotit Enkelit Alibej? Fjala vjen sikur në datën 16 maj Igli Cara të humbas garën në Durrës për vetëm për ato vota që do të shkojnë te kandidati i Partisë Demokratike. Zoti Daci, si e gjykoni këtë strategjinë e drejtuesve të Partisë Demokratike aktualisht që në disa bashki do të mbështesin kandidatët e rithemelimit, në disa bashki nuk do t'i mbështesin dhe do dalin me kandidatët e tyre dhe do t'i mbështesnin sikur të vinin të garonin në logon e Partisë Demokratike, por me që nuk do garonin në logon e Partisë Demokratike do të nxjerrin kandidat të tjerë. Po se kuptoj, është absurde pyetja dhe analiza që bëni ju dhe gazetarë. Por nëse do të ishte kështu siç thoni ju, atëherë ne nuk do të ishim të dardha, atëherë do të thotë se kishte një logo. Po e ka thënë vetë zoti Alibeja që në 5 bashki do të mbështesin. Më pëlqen shumë, i kam thënë bazës që ta mbështesin, po nëse ai nuk vjen tek logoja, unë do nxjerr kandidatin tim. E çfarë ka absurde këtu? Kjo është rregulli bazë i politikës. Çfarë ka këtu absurde? Po pse këtë rregull bazë nuk e zbaton dhe për bashkitë të tjera? Po në bashkitë të tjera, në 5 bashki të tjera do të mbështes kandidatin e rithemelimit. Jo, ka ca nonsense. Gjithka më të ketë nonsense në kuptimin e logikës. Nonsense, jo konsense, nonsense. Nonsense, pra thash, gjithka më të ketë nonsense në kuptimin e logikës normali që keni ju, por gjithka ka sens në optikën politike. Tani, kjo gjëja që po thotë Endriti,
ka nisur realisht dhe ishte një model i më i mirë, por këtu ka një problem të madh. Mënyra se si janë ndëruar dhe funksionojnë partitë politike. Mënyra se si janë ndëruar dhe funksionojnë partitë politike, fatkeqësisht, faza asnjëherë nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë lloj roli për mirë funksionimin e subjektit politik. Kjo traditë e mirë që ishte, nisi në fillim për herë të parë nisi në Mirëtit, në të cilën antarët e Partisë Demokratike vendosën dhe ra dakord që do kishte një kandidat të vetëm, padje në kohën e kulmit të krizëve të përplasjes brenda Partisë Demokratike. Por e thanë Sakura, si gjithmonë pushteti është djalli që manipulon mendjen e njerëzve, pra dëshira për pushtet i për njerëzit të mos jenë racional dhe mos jenë pozitiv, u prish një lloj marrëveshje sepse një pjesë të cilët konsideroheshin si themelimi nuk vendosin që ta respektonin marrëveshjen. Pra, hapi parë i kësaj gjëje ka nisur nga Mirëdita. Dhe nëse në këto katër bashkisë, si thoni ju, ka një vendim e cila, në të cilën baza është dakord, që kandidati vetëm të jetë X-i, unë mendoj që s'ka nevojë për komente, as nga ne, po s'ka nevojë as për komente dhe as për ndërhyrje që nga Partia Demokratike që nga ana tjetër. Zoti Daci, mund të bëj një pyetje? Po. A mendoni që do ishte për të ardhur keq? Domethënë ju jeni demokrat dhe pjesë e strukturave të Partisë Demokratike. Shembulli që un mora që mund të ndodhte edhe në disa bashki të tjera, në informacionet që un kam ku gara do të jetë fort. Për shembull, të humbet bashkia e Shkodrës, bashkia e Lezhës me ato diferencë votash e cila shkon te kandidati që do të nxjerr zoti Alibej me logon e Partisë Demokratike. Pra, do të jetë gara, fjala vjen në Durrës me vetëm 500 vota diferencë dhe ato 500 vota i merr kandidati i zotit Alibej i Partisë Demokratike dhe përpasoj opozita humbet dhe qëndron akoma në pushtet. Do ishte keqardhje nga pikpamja politike duke lënë minjan vetëm për një moment gjithë ndarjen në Partinë Demokratike. Shumë e thjeshtë përgjigje. Nuk ka asnjë lloj ardhje, sepse fillim e mbarim nuk ka qenë Partia Demokratike ajo që ka nxitur për çajet, nuk ka qenë Partia Demokratike ajo që ka krijuar struktura praktike, nuk ka qenë Partia Demokratike ajo që nuk ka njohur strukturat vetvetes, nuk ka qenë Partia Demokratike ajo cilën vetë një pjesë të rifemelimit e rikonfirmuar me shumë entuziazëm një antar një vot zoti Luzi Basha pasi kishte humbur zgjedhjet, nuk ka qenë Partia Demokratike ajo që ka vendosur të hyjë pa personalitet juridik, pa rregulla të qarta loje në një koalicion me një parti ekskluzivisht majt, e cila e bëri të humbë Partinë Demokratike dhe të jepte drejtë zoti Berisha në 2013. Prandaj, nëse të humbje kandidati i cili në origjinë është i Partisë Demokratike, por nuk është premier i Partisë Demokratike, përgjithësia është e atij, nuk është e Partisë Demokratike. Dhe prandaj Partia Demokratike nuk ka asnjë arsye të ndjejë keqardhje apo jo keqardhje nëse ai ka bërë një zgjedhje saktë. Partia Demokratike ka një detyrim tjetër politik dhe moral, është që të lërë dhe në hapur të çdo lloj person i cili ka dhënë kontribut historik të Partia Demokratike. Gjithë pjesë e Partisë Demokratike, deri në momentin e fundit, para se shpallin kandidatura, të vijë dhe të bëhet pjesë e fushatës, pse jo dhe të jetë kandidat i Partisë Demokratike. Në të kundër, të janë zgjedhje personale të çdo lloj personi i cili bën llogari dhe interesat e tij në raport me pushtetin, në raport me karrierën dhe duhet të jap vetë llogari nëse humb përballë demokratëve dhe nëse do ketë moral që të ju kërkoj përsëri votën demokratëve. Në qartë, Ardit, kur përfundon afati për regjistrimin e kandidatëve për bashkit? Është data 27 mars, afati i fundit kur do duhet të depozitohen të gjitha kërkesat për regjistrimin e kandidatëve si të koalicioneve, por edhe të subjekteve politike. Koalicionet në fakt janë vetëm dy të regjistruar gjatë ditës së djeshme, ku në fakt sipas gjitha gjasave kandidat për kryetar bashkie do të paraqes vetëm koalicioni Bashk Fitojmë, pasi koalicioni Aleanca Demokratike e tre subjekteve të vogla të djatha do të ketë kandidat vetëm për këshillat bashkiak, ndërsa tek zoti Berisha në fakt ose kandidatet e koalicionit nuk është se ka ndonjë pikë pyetje se kush do të jenë, se janë të zbuluar tashmë, kanë nisur fushatën dhe të gjithë. Mm-hmm. Tek Partia Socialiste shumica janë zbuluar, madje edhe dje janë zbuluar dy kandidatë që janë miratuar nga strukturat lokale të Partisë Socialiste. Tek pjesa e zotit Alibej, Partia Demokratike ka zbuluar vetëm 17 kandidatë, nëse nuk gaboj, deri në këto momente. Në datën 20 pritet të ketë një mbledhje kryesie të Partisë Demokratike.
nga ku gjasat janë shumë të mëdha që të paktën të kemi të qartë disa prej emrave që do të diskutohen, edhe pse besoj se për të zbuluar të gjitha emrat në të gjitha bashkitë, zoti Alibej, gjasat janë që të marrë kohë deri në afatin e fundit për t'i regjistruar dhe për t'i prezantuar gjithë. Cilat janë disa nga emrat që po qarkullojnë në koridoret e Partisë Demokratike për bashkitë më dha, për Tiranën, Durrësin, Elbasanin? Për Tiranën, të paktën ato që kanë qarkulluar publikisht, ka qenë emri i Rudi Rebarës, i cili është përfolur se mund tjetë kandidati i Partisë Demokratike për Tiranën, është një personazh në fakt më shumë i bërë publik gjatë protestës për Teatrin Kombëtar. Ka pasur edhe disa figura të tjera, jo të nivelit shumë të lartë politik, po nëse mund të cilësoj një nivel, profil qytetar, profil gjysmë politik dhe profil qytetar, mbetet për të parë zgjedhja që do të bëj zoti Alibej dhe kryesia e Partisë Demokratike. E njëjta situatë pak a shumë është edhe në bashkinë e Elbasanit dhe në bashkinë e Durrësit, dy bashkitë të tjera të mëdha ku ende nuk ka kandidat. Për bashkinë e Shkodrës është vetë propozuar kryetari i Partisë Demokratike Zoti Amuli atje, po ende nuk është i zyrtarizuar si kandidat. Mbetet për të parë nëse do të jetë ai kandidati që do të garoj këtë herë në 14 maj, ndërsa për bashkitë të tjera të mëdha për Fierin, për Vlorë vetëm mbrëmjen e dieshme u prezantua kandidati. Ka dhe disa bashki tjera ku janë prezentuar kandidatet, në Korçë gjithashtu. Prezentuar Zoti Gjata. Zoti Gjata, pastaj duke llogaritur edhe bashkitë ku nuk do të garojnë, janë 4 apo 5 bashki të cilat i përmendëm. Vetëm disa nga bashkitë kryesore të cilat duhet të publikohen emrat. Sigurisht, janë në total janë diku tek 30-35 bashki për të cilat duhet vendoset në mbledhjen e kryesisë të datës 20 që është njoftuar paraprakisht. Zoti Daci, flasim me nëse edhe në zgjedhjet e 17 majit, 14 majit. 14 majit është tjetër gjë. Është marrëveshje tjetër 17 majit. Nëse edhe në zgjedhjet e 14 majit, Partia Demokratike Zyrtare që ka logon dhe kandidon në logon me logon e saj në fletën e votimit, do të marrë të njëjtin rezultat siç mori në zgjedhjet e 6 marsit. Pra do të marrin kandidatët e ri themelimit dhe të koalicionit bashkë fitojnë më shumë vota se kandidatët e Partisë Demokratike. Çfarë duhet bëjë leadershipi i Partisë Demokratike në këtë rast? Të nis pak komentin e gazetarit kolegut të Tritit në lidhje me kandidaturat. Unë mendoj që tani jemi me një realitet të ri dhe mund të ketë përpjekje totale dhe më pak që ndaksë të kërvuar. Pasi mendoj që do ketë prurje edhe nga primarët dhe mendoj që do ketë rrisi edhe disa nga këto kandidatë, sidomos për disa bashkitë cilat janë të rëndësishme për Partinë Demokratike. Së dyti, mendoj që Partia Demokratike e kaluar kandidaturat e saj, plusoj edhe në mirat këtë nga Këshilli Kombëtar apo edhe nga kryesia, mendoj që do të ketë një reflektim rrënjësor dhe do të jetë orientuar për kandidaturat forta, cilat jo detyrimisht do të jenë politike, por që e thash edhe një herë dhe thash edhe më parë që ka një impakt të lartë publik dhe profesional. Ndërsa lidhje me pyetje që ju më bëni, unë mendoj që Partia Demokratike këto momente ka një fazë decizive që e kam cilësuar dhe herë tjera. Do të thotë çështja e Partisë Demokratike, ta themi për të vërtetës në mënyrë absurde, ishte një çështje juridike, edhe pse kemi të bëjmë me një subjekt politik. Nëse çështja juridike ka marrë një qartësi në imprimis, ajo që duhet bëjë Partia Demokratike dhe që është një emergjencë edhe kombëtare për shkak të historikut, për shkak të faktit që sot për sot është e vetja forcë kryesore në vend me një historik të brisht të djathtë që pretendon që mbron filozofinë e djathtës, që pretendon që mbron stresat e djathtës, që ky vend ka nevojë për një atitit djathtë. Duhet bëj atë që është urgjente dhe kryesore apo një parti politike. Duhet të fitoj kauzën politike. Kauza politike është kauza më e vështirë për të më rëndësishme për këtë subjekt politik. Nëse Partia Demokratike nuk hyr me një proces thell pas zgjedhjeve dhe që janë parashikuar dhe për zgjedhje dhe për të zgjedhur kryetarin e ri,
Nëse ky proces nuk do të jetë një proces gjithë përfshirës, nëse ky proces nuk do të sjellë një ribashkim të demokratëve, nëse ky proces nuk do të sjellë shpresën atë që kërkojnë demokratët dhe një pjesë e konsiderueshme shqiptarëve, që Partia Demokratike duhet të jetë alternativë qeverisë dhe duhet të fitojë, me keqardhje dhe them, do të mbetet Partia Demokratike, por do të mbetet një Partia Demokratike me pak numra dhe me pak peshë një të politike, dhe kjo nuk do të ishte e mirë as për të djathtën shqiptare, as për sistemin politik shqiptar. Po, nëse, po, flasim pak për përgjegjësit që duhet të marrë leadershipi një forcë politike pas zgjedhjeve. Nëse sërish Partia Demokratike në shumicën e bashkive, si në 6 mars, del forcë e tretë politike, a duhet që edhe zoti Enkeleda Libeja të marrë përgjegjësi dhe të largohet nga drejtimi Partisë Demokratike, me gjitha i është i komanduar dhe të hapet gara për leadershipin e ri, për kryesinë e re dhe për çdo gjë të re në Partinë Demokratike? Të po thoja, pra nuk ka nevojë t'i hap dorëheqje, sepse është i komanduar dhe pas mbarimit të zgjedhjeve është parashikuar që do bëhen zgjedhjet për zgjedhjen e kryetarit të ri. Por unë do mendoja që duhet të ishin vetëm zgjedhje për kryetarin e ri, por duhet të ishin gjithmonë me aprovim nga forumet aktuale për rifreskim, rimodelim të Këshillit Kombëtar, të kryesisë, duke bërë që këto forume ka shumë të rëndësishme të Partisë Demokratike të kenë element të ri, persona që duan të jenë pjesëmarrës në jetën aktive politike, që duan të kundërpojnë tek Partia Demokratike, që kanë dëshirën, energjinë dhe pasionin për ta bërë një gjë të tillë. Pra unë mendoj që Partia Demokratike duhet heq barrierat dhe psikozat e së kaluarës, duke u mbyllur rreth qarkut të një kryetari. Partia Demokratike duhet të jetë një forum i hapur, politik, kulturor, filozofik, i së djathtës në mënyrë aktive, por edhe i burime të reja njerëzore për ta bërë që kjo parti të jetë në nivele që kërkon dhe të sfidat të cilat ka Shqipëria, dhe kryesoria është ajo për të cilën ka testuar të gjithë të politikanë të 32 viteve tranzicionit, një arsye më shumë që unë jam me ta, është pengesa kryesore që Shqipëria sot e asaj ditë vazhdon të posjetë antarë me të drejta në bashkimit të pjanë. Kjo klasë politike e ka mbyllur ciklin e saj dhe mbyllit ciklit saj do të mbyllit dhe i tranzicionit të stërlodur, stërmundinshëm, të padrejt, të keshë qeverisur në shpatullat e shqiptarëve cilët vazhdojnë të largohon vazhdimisht. Por me një dallime dhe me ndeshmëri nga ana ime, sepse shqiptarët vazhdojnë të largohon nga ata që ishin dje edhe nga ata që janë sot, jo vetëm nga ata që janë sot. Pra kjo është ndeshmëria e çdo secilit prej nesh. Shqiptarët nuk janë dalur as një sekondë së larguari nga 9 vjeta dhe sot në 2023-shit, nga të gjithë që kanë qeverisur të 32 vite tranzicion. Erdhit, zakonisht kryetarëve të partive u bëhet kjo pyetje përpara zgjedhjeve. Keni patur mundësi ju gazetarët që mbulonin Partinë Demokratike ta pyesni zotin Ali Bejaj se çfarë do të ndodhë me Partinë Demokratike nëse sërish edhe pas këtyre zgjedhjeve del forcë e tretë? Shumë rrallë ndeshemi me zotin Ali Bejaj në fakt, vetëm kur kam mbledhjet të njoftuara. Nuk kemi pasur rast për t'ia bërë këtë pyetje, pasi në mbledhjen e fundit, në fakt që është zhvilluar nga zoti Ali Bejaj në ambientet e një hoteli, ende nuk ishte zgjidhur dilema nëse do të futej në zgjedhje Partia Demokratike drejtuar nga zoti Ali Bejaj apo jo. Sigurisht do duhet par rezultati që do të prodhojnë zgjedhjet e 14 majit, pasi do të ishte vërtet një lajm i keq për të djathtën shqiptare nëse Partia Demokratike do të përsërisë sërish rezultatin e zgjedhjeve lokale të 6 marsit, pjesëshme të 6 marsit. Më pas, se si do të zhvillohet procesi, do të hapet një garë, do të kemi rikthim të zotit Basha, apo do të bëhet një garë e hapur për një leadership të ri, kjo do të jetë koha që do na i tregoj dhe do na i provoj. Por nëse zoti Enkeleda Libeja të paktën nuk arrin dot të marrë një rezultat më të mirë nga ai që mori Lulzim Basha në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit, absolutisht që do duhet të tërhiqet dhe t'i hap rrugën një gare për të zgjedhur një lider të ri të Partisë Demokratike. Nëse ky do jetë i ri fare apo do të jetë rikthimi i Lulzim Bashës, do duhet presi. Zoti Daci, unë ju falenderoj shumë për mendimet që ndatë me në këtë mëngjes. Faleminderit, ju përshëndes. Faleminderit që ishe në studio.